Në javën e dytë të bojkotit, avokatët e Vlorës dolën në protest para gjykatës. Shkaku bë mosmarrja e një përgjigje nga ana e KLG për hartën e re gjyqësore. Ata thanë se do të vijojnë të mos paraqiten në seanca dhe masat e sigurisë deri në momentin që kërkesat e tyre do të merren parasysh. Greva do të vazhdojë me njëtin program, përfshirë çështjet civile, penale, përfshirë dhe masat e sigurimit. Dhe theksi më i madh do të jetë te masat e sigurimit. Vetëm në këtë mënyrë dhëma avokatis së Vlorës u bën thirrje gjithë të tjerëve që preken nga kjo reformë drejtësi që vetëm këtu ne mund ta prekim shtetin, sepse neve nuk veprojmë vetëm si privat, por veprojmë në këto raste edhe në interes të shtetit, pra duke vajtë në masat e sigurimit. Protestës ju bashkuan dhe 10 qytetarë. Si pas tyre, mbyllja e gjykatës së Vlorës u rrit kostot financiare dhe nuk mund t'i përballojnë dot gjyqet. Kemi 30 vjet që ngelëm dyerve të zyrave dhe të prokurorisë, sepse shteti ka 30 vjet që lufton për të na grabitur pronat. Lëshimi i dokumentave, i dosjeve dhe grumbullimi tyre në Tiran përbën një rrezik të madh, që unë dhe shumë të tjerë si unë dyshojmë se ato grumbullohen atje për t'i zhdukur, për t'i djegur. Si do vete unë ashtit vete në Tiran, në gjykatën administrative, se i do qefi ati që ka bërë këtë propozit. Moshtë na i shojnë të djegur. Më do që ofta avokësia e rrethit qaja të Andeja e qaja të atjerec, edhe u bëthirje bazjurancës si do mos atje në parlament, mos ta kalojnë ligin. Ndërkohë gjatë ditës së sotme, vendimit për të mos marrë pjesë në seanca ju bashkua dhe dhoma e avokatisë së Lezhës, e cila njoftoj se asë një mbrojtës ligjor nuk do të jeti pranishëm deri në datën një korikë.